Mjekët paralajmërojnë se një epidemi e re fruthi mund të ndodhë në vendin tonë për shkak të mbulimit të ulët të të vaksinuarve me vaksinën FSHR gjatë pandemisë së COVID-19. Kjo vaksinë e cila mbron nga fruti, shytat dhe rubeola merret në moshën një vjeçare. Në rajonin e Gostivarit deri më tani me këtë vaksinë janë imunizuar mbi 80% e fëmijëve, por mjekët thonë se kjo nuk mjafton. Sipas tyre, përqindja duhet të arrijë në 95. Mjekja Dafina Bogdanovska, përgjegjëse e imunizimit pranë shtëpisë së Shëndetit në Gostivar, thekson se pa këtë vaksinë, e cila është e sigurt dhe obligative, prindërit nuk do të mund të regjistrojnë fëmijët e tyre në qerdhe dhe shkollë. Beshe mnogu namalen procentot në vaksinacija së mërë për vaksinata. U ul vaksinimi me vaksinën FSHR, me përkushtimin dhe sqarimet tona për prindërit, mendoj se tani gjithçka është qartë për ata dhe kemi arritur në 84% që për dallim nga komunat tjera kemi përqindje të mirë. Mund të them vetëm mirë, por që të jetë shumë më e mirë përqindja, duhet prindërit i sjellin fëmijët për vaksinim dhe ne jemi këtu dhe për çdo dilemë që ata mund të kenë në lidhje me vaksinën FSHR. Vaksinat ruajnë në vend të sigurt dhe me vendim të Ministrisë së Shëndetësisë, vaksinat janë të obligueshme për të gjithë fëmijët. Për shkak të rënjes së përqindjes për vaksinim me vaksinën FSHR, prindërit që nuk i kanë vaksinuar fëmijët e tyre me këtë vaksinë, nuk mund të sigurojnë vërtetim për regjistrimin e fëmijëve në qerdhe, as në klasë të parë, e mendoj se kjo vlen edhe për regjistrim tani më në shkollë të mesme. Bogdanovska rikujton se Maqedonia në vitin 2019 u përmball me epidemin e fruthit, në të cilën viktima më e vogël ishte një foshnjë 6 muajshe, e cila ndroi jetë si pasojë e komplikimeve. Tani pas 3 vitesh mbulimi i vaksinimit po bie sërish, që mos na përsëritet situata, ajo bën thirrje prindërve që të imunizojnë fëmijët e tyre në kohë. Sekoja vaksina që treba da se primi e preventivna od zaštita od zaraznih bolesti koje što Çdo vaksin që duhet të pranohet është mbrojtje nga sëmundjet ngjitse, të cilat në një farë forme janë qronjosur, por prapi kemi këtu dhe ekzistojnë nëse nuk kemi përfshirje të mjaftueshme me vaksinim. Kemi pasur epidemi të fruthit para 2 vitesh, pikërisht për shkak të asaj përqindje. Pastaj e kemi sëmundjen ngjitse polio, e cila ka kohë që është e qronjosur, pastaj tuberkuloza, ku po ashtu numri është ulur shumë dhe vaksinat të tjera që japin sipas kalendarit për vaksinim. Fëmijët që vuajnë nga sëmundjet malinje, sida dhe kanë imunitet të dobët për arsye të ndryshme nuk mund të pranojnë vaksinën FSHR. Që mos rrezikojnë edhe më shumë këta fëmijë, mbrojtja më e mirë është vaksinimi i fëmijëve të shëndosh. Ima deca koje što ne može da se vakcinirat i ne može da se zaštitat. Ka fëmijë të cilët nuk mund të vaksinohen dhe nuk mund të mbrohen. Në rastin konkret ajo mbron nga fruthi, shytat dhe rubeola, dhe për ata fëmijë që nuk mund të vaksinohen, kjo sëmundje paraqitet rrezik, mund të na ndodhë epidemi, pasi ka efekt të kundërt dhe nuk mund ta pranojnë vaksinën. Prandaj ata fëmijë që mund të pranojnë vaksinën në një formë janë mbrojtja rreth atyre fëmijëve që nuk mund ta pranojnë vaksinën. Imunizimi i tyre nuk kupton edhe mbrojtje për ata fëmijë që nuk mund të vaksinohen. Fëmijët që nuk mund ta pranojnë këtë vaksinë janë ata me imunitet të dobët për shkaqe të ndryshme që mund të vijë nga sëmundjet malinje apo sëmundjet të tjera që nuk lejojnë të vaksinohen. Sipas të dhënave nga Ministria e Shëndetësisë në nivel vendi, mbulimi në vitin 2021 me dozën e parë të vaksinës FSHR ka qenë 70.4% dhe me dozën e dytë 80.4%.